اما Do thash të tretin, do të shikoj. Nga një për cokë duam. Nga një për shokë duam. Katër cokë. Nga më të telefonin tim, file. Mo bon zhvejku prap. Grije më nari, të ja tregojmë të temë. Shia rom. Si si nga grid. Kjo si si nga grid. E më nga një cokë duam. Bëm katër më duke. Kërë është kilë. Shko e këtë jetë. Kërë është më shumë më butë. Më shumë, e? Shko është kë. Të një shumë një. Të në shumë alë, ta? Alë, ka i vogli.